shivery. Go and go to school. Go and moon. And go and roll. The ship and the flamboon. Shivery, mo shivery. Bravo! E due Zeus è dito un bai per Gigi. E due Zeus se punoia per dito per tu ber mai mir. E due Zeus me da sorina e mia famiglia per prinderin. E due Zeus se dito cuidesse per mia tete mia. E dua të dheun se voj të trat e mia. E dua dheun se adhuroj çdo bukuritë të ti. E dua dheun se gjën e tjetrit e quaj të shenjë. E dua dheun se dua shokët e shoqet. E dua dheun se ndihmoj ata që kanë nevojë. E dua dheun se di të bashkëpunoj. E dua dheun se mbroj vetëm nga rreziqet. E dua të dheun se përsos pasionet e mia. E dua dheun se bëj të qeshë E dua dheun se forcoj muskujt me stërvitje. E dua dheun se daj gjërë me të afërbit. E dua dheun
să doroi șup de așuri. Papa, you tell me.